Dhe ako vimi njerë në studio do të japim këshilla shumë të vlefshme për posturën tonë. Naturisht, këshillat mjekësore janë një vëmendje maksimale që duhet të tregojmë në mënyrë të vazhdueshme. Unë kam kënaqësinë të kem në këtë studio një mik, por mbi të gjitha një njerëz i gatshëm që edhe në studio televizive për të dhënë, le të themi, të gjitha të këshillimin e nevojshëm. Pikërisht zoti Ilir Rexha, mirë se erdhe. Kënaqësisht që të kam në studio fizioterapist, tashmë me një eksperiencë shumë të gjatë. Megjithatë, është shumë interesante fakti i diskutimit që do të trajtojmë sot, që lidhet sigurisht me mirëqenien e shtyllës sonë kurrizore e posturës, por një problemi të quajtur dystaban, për ta thënë gjuhën popullore, që vjen që në lindje, po më tregoni pak më parë tek fëmijët, çfarë është realisht ky problem? Shumë, shumë fëmijë që lindin, zakonisht në lindje, se baba keqet bëhet dystabani gjatë jetës. Po, pra, është në lindje. Është në lindje. Krijohet, pra, në momentin që fëmija del në jetë, nana do të jetë shumë e vëmendshme, edhe mjekët sigurisht, nana që është pranë fëmijës, puna e parë do të shofi si shef fytyrën, veshin e gjitha, do të shofi dhe pjesën e kamës poshtë. Është shputa e këmbës. Në qoftë se ajo e konstaton, sepse i vogël, do thonë, është i vogël dhe nuk merret vesh. Po ta shofër me vëmendje, nuk ja thoshi mjeku aty afër, ma shifë që kamën, sepse më duket si dystaban. Nuk është pse doli dystaban kjo fëmijën e punë madhe. Kjo ka shumë vlera më napa pastaj, që ndikojnë për keq. Sepse në zhvillimin e rritjes. Në zhvillimin e rritjes. Tani me sy të lirë për ta kuptuar që nga aja dallohet një formë, po themi, jo normale. Po, mbas sa që i vogël, sa është formuar la. Po, dhe nuk ka ecur që ta kupton. Dallohet sepse sa ka dal nga barku nona, sa po mbas 3-4 muaj ose. Është një devijancë vjetër. Është devijancë. Tamam, e shef në moment që ai fillon vekomet. Pra që do të hec. Atë e ndjen shumë mirë sepse ai fillon çrregullim. Zakonisht fëmijët kur hedhin kamët, është normale që është çrregullim, se ka disekulibër. Por që fillon ecën mbi moshën 2 vjet, që fillon ecën mirë, atëherë e konstaton 100%. 100%. E shef që kama është drejt. Kama në momentin që fëmia ka mendon se ka vënë një bazament, ai i mban pak nga jashtë. Dy themrat rrafin nga jashtë. Edhe gishtat e parm rrafin nga mrena. Kjo është një gjë që duhet korrigju sa është i vogël. Sa më herët, deri ke mosha, domethënë deri ke mosha 7-8 vjeç e korrigjon. Si e korrigjon? Në pjesën e poshtme të këmbës kemi dy tendina, të cilat krijojnë dhe janë ke pjesa e urës, që lidhen me mrapa me themrën dhe me kalkaneu, se quhet pjesa e themrës. Në qoftë se këto dy tendina janë pak si të shkurta ose janë vit drejt, ato kanë krijuar dystabanin. Atëherë shifet me kompjuter nga ortopedët. Dhe krijohen edhe bëhen këpucë ortopedike fëmis. Edhe mund t'i maj 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet. E fillon një lojë trajtima, po jo? Po, pa tjetër. Dere sa fëmija e shef mjeku që e ka marë formën e urës këmbës, edhe jetën normale. Po ka shumë prinder që nuk e bën këtë punë, dere sa personi shkon deri 80 vjeç, 90 vjeç. Sepse pretendojnë që mund të ketë një devijancë që mund të rregullohet vetë rrugës. Ose dhe kjo është më e keqe apo jo, sepse koska fillon formohet në formë në drejtim të gabuar. Të gabuar. Fillon disekulibrin në gjithë kolonën vertebrale. Kjo pjesa e bacinit, pjesa e dy kokës së femoralit. Pra fëmia në rritje lodhet shpejt. Pra po të bëj vrap me një tjetër që është mirë me pjesën e urës. Fëmia me dystaban lodhet shpejt. Vrapimin e ka pak si me themra, nuk e ka si një normal. Në moshën 7-8 vjeçare i fillojnë dhimbjet e mesit, pse ka disekulibër, ecën me themra. Ecën me themra dhe ndryshon ecën e pjesës bacinit mrapa. Edhe këto krijon situata që jo të pranueshme. Por mos harrojmë se pastaj fillon e kompenson, fillon e transmeton edhe ke kolona vertebrale. Se përderisa bën ecën jo të drejtë, ecën jo ashtu si duhet, edhe kolona fillon devijancat, po është ke pjesa e sakrale poshtë, dhe pjesa e sipme. Ne i këshillojmë shumë prindër. Pra problemi është më i madh se ç'e mendojmë ne. Patjetër, patjetër. Në fakt është mirë që kemi kushtuar një vëmendje sot për t'i këshilluar dhe për t'i treguar prindërve se duhet patur vëmendje që në vogëli
Shpeshherë devijancat e kësaj natyre pretendojnë se janë të moshës dhe do të rregulloheni në moment të dytë, por jo. Ne konfirmojmë që nuk ndodh, përkeqësohet edhe më keq, edhe mirëqenia më pas vetëm stilin e jetës. Sigurisht, stili i jetës. Pastaj ajo po formon direkt e mosha 17, 16, 17 vjeç që është formuar, fillon e formon, nuk korrigjohet, më shumë vështirë. Mund ta fusësh te kompjuteri për të bërë ca tabane janë shumë të mira. Po ajo nuk është të korrigjohet, edhe i vi mas këmbës si e ka, është reduktim i vogël, nuk do të bëjë ndonjë gjë. Pra, dhe trajtimi që ju thoni që ndodh deri në këtë lloj moshe, është shumë praktik. Është shumë praktik. Apo jo? Shumë praktik. Pastaj, në momentin që e shef që ke mosha 7-8 vjeç, është korrigjuese, korrigjon. Korrigjon. Kjo është e mirë, lajm i mirë. Kjo është lajm i mirë dhe është që prindi tjetri të predispozojmë ta kontrollojë, jo vetëm ke syt. Ke pjesa hunës, ke gjitha që e çon ke syt, për mjeku për ta parë okulisti. Po të shofi çka ta banet. Ato janë pasojat e jetës që është faji prindit, nuk është faji fëmis. Mjes dëgjoj. Dhe pastaj si trajtohen, në momentin që e shikojmë që ka marrë formën, ke mosha 7-8 vjeçare, atëherë mund të bëjmë 10 ditë fizioterapie. Qartë. Punim me poshtë me shpëtot e këmbës, punim me çak masazh deri ke pjesa tendinit prapa, ke pulpat, ke mesi. Më kupton se ajo me gjithmend ka bërë korrigim, po ka bërë një farë lodhje. Si do që të jetë gjatë procesit të rregullimit. Procesi, sigurisht, gjatë procesit, procesi ka qenë jo i vogël, ka qenë 7-8 vjeçar. Më kupton edhe ai ka nevojë për 10 ditë masazhe dhe s'ka pastaj ka krijuar të formën ajo, ecën shumë mirë, pa probleme. Pra, edhe nëse prindi nuk arrin të dalë një problem të kësaj natyre, është mirë që në një moshë fare të vogël të bëhet një lloj konsulte. Patjetër, patjetër, ne me fizioterapist, me mjek ortoped, nuk ka rëndësi. Do të thonë, ta shohin një fushës edhe të thotë, po kjo është distaban edhe ka këto probleme, dhe po e le do të ecë, do të formohet, do të bëj problem do të lindin më keq gjatë rrugës. Për shumë edhe disa muajsh, vjetëre? Oshë që ke vështirë, sepse s'ka hedhur këmbët. O, e shef, e shef, normal që e shef, se si dhe me qënë... Juve e daloni, besoj, në njërë të njërës. Por një nonë që s'merë vetë, nuk e konstant të donë. Por një vizit është mërë të bësh. Por edhe një elet nonës, pas taj kur hedhi këmbët, ta shofi. Sepse shkën këmbët nga mrena. Themre të dali nga jashtë. Kjo është, sepse do shumë... Po themi edhe në personalitetin e këtij fëmijë. Patjetër, sepse në rritje. Në rritje. Më u marr me sport, por shaqë ky fëmijë do lodhet shumë shpejt. Do i fillojnë dhimbjet e mesit të para, të fillojnë dhimbjet e mesit këtij sesa një fëmijë që është normal me pjesën e shputave të këmbës. Kjo është shumë e rëndësishme. E rëndësishme. Ndërkohë, problemet që devijohen më pas tek postura, tek shtylla kurrizore janë të rekuperueshme, çfarë ndodh? Shpeshherë dëgjojmë që problemet të kësaj natyre kërkojnë një kohë të gjatë rekuperimi. Janë dy faktorë. Faktori parë është në lindje, sepse ka shumë fëmijë që mund të lindin me skolioz, lindje shtremët. Që në lindje? Që në lindje, po, që në lindje. Problemi dytë është që krijohet gjatë jetës. Ashtu, si krijohet gjatë jetës? Po krijohet nga mbajtja peshave fëmia, nga mbajtja çantës, nga qëndrimi i shtremët në detyrat në shkollë që rrin. Më kupton? Nga një peshë që mban gjithmonë pa mi krah, fillon skolioza. Pra janë dy faktorë, edhe në lindje edhe eksajt. Edhe që krijohet rrugës. Krijimi i rrugës korrigjohet më shpejt se ajo e lindjes. Për shembull, kjo është një problem i viteve të fundit me çantat e shkollës, ku librat janë shumë të rëndë dhe gjithmonë është bërë thirrja të shmangen sa më tepër. Po, të shmangen, është vërtet. Se të mendosh fëmijë të vegjël në klasë të parë me ato super çanta të ngarkuara, imagjino çfarë rëndese. Patjetër, dhe kur kemi fjalë për një skolioz të moshës 8, 9, 10, 11, 12, 13 deri në 16 vjeçare, prindi e shef e korrigjon. Pra e ka ndorë, kurse atë në lindje se ka ndorë. Dhe si trajtohen, kjo pjesa e këtyre që krijohen me anë çantave, me anë të peshave. Trajtohen dhe zgjidhen. Bëhen me fizioterapi, bëhet me fiksim që uan fiksim, fiksohen me tape, ose me brez, ose me shpatullore, me shpinore, që janë shumë më të thjeshta e vend këtu, edhe ta marrë fëmijët gjatë ditës në shkollë, ta marrë gjatë ditës që lunë, edhe ta heqë vetëm në pjesë ditës që hanë bukën, shtrihet, lënë, këto do ta heqë. Do ketë kujdes me shtratin, do t'jetë i fortë, i stiku pak i lartë, jo shumë, që të bëhet korrigimi. Deri ke mosha 7-8 vjeç bëhet korrigimi. Po e kalojmë mbi, është shumë e vështirë për ta bërë. Sepse deri në këtë fazë, le të themi, kanë shansin. Po, ka shansë. Janë në zhvillim e sipër. Ndërkohë në rastet e lindura, në rastet e lindura është shumë e vështirë, është shumë e vështirë se është lindja dhe është kolona ka strukturë gatshme. Po megjithatë edhe ajo pak a shumë. Po që në bark nonës bazë nga pozicioni ose ka formim si del një fëmijë formuar me që themi kanë dalë me dy koka. Po e vërtetë. Kanë dalë të ngjitur, kanë dalë
më shumë probleme, vërtet. A i ka dalë me këtë lloj forme të kolonës. Që rikuperohet, nuk është se rikuperohet, do në ke mosha 3-4 vjeç ta fillosh, se i 2 vjeç i vogël, natyrisht. Nuk të një gjën, pra nuk rrin ashtu si duhet, dhe ajo korrigjohet, nuk është korrigjohet, po jo si rasti tjetër që është i bëm me anë të peshave, me anë të qëndrimit shtremët, a është më i thjesht për të bëhë. Gjumi sa e rëndësishëm, ju e përmëndët pak shtrati në këtë rase, por në besoj për se cilin individ, shtrati që zjedhim, pozicionet në cilat flenja shumë të rëndësishëm, sepse në ju referuan fëmive për ta kapur në atë procesin parkësor, ku duhet kujdesemi, këtë problemi i kemi dhe në të rriturit, nga profesioni, nga qëndrimi i gabuar, nga mos kujdesi që kemi në levizet që bëjmë. Është të vërtet. Një gjumë i rehatshëm e çon ditën marë. I rehatshëm, në pozicionin që ti, për shembull, nuk flenë në rehatët, sepse ke jistikun e lartë, ke shtratin jo të mirë, e ke të butë që kolona merë forbën, ty të kujtonë se për i rehatë, pa jo nuk është kur rehatë, sepse kryon kifos, këtë kryon dhime mesi, sepse futet pjesa e poshme dhe vithet rinë aty ku duhet. Dhe në momenti që gjumi nuk bëhet rehatshëm, kur qohësht që gdhiesh me dhime qafe, dhime muskush, dhime mesi. Me 100 dhimbja. Me 100 dhimbja që të thush, sepse gjumi është rikuperim. Naturisht, është i vetë një moment ku rikuperova, opa hongre dru. E vërtet, se mund tjetë edhe kjo anë negative. Se qohësht me dhimbje. Pra, dysheku që zjedhim është shumë rëndësishëm. Duhet dysheku shumë rëndësishëm. Duhet i drejt? I drejt, i fort. Po deshe të kesh jetën me trup drejt, i drejt dhe i fort. Mund më zduket komod në fillim, por mësoj trup. Po, i drejt, i fort, je mirë, shpinarin drejt, ansoret, këthime, kur bon nuk e rri, qafa shtremët, e bon në nivelin e shpatlave, është shumë i rehatshëm. Por ne bëjmë te, që ne i kushtojmë dhe është shumë mirë për të kushturën si gjumit e qëndrime dhe po një herë në dy javshë i masajt duhet të bëj i njeri. Në fakt e ndjenjë të nevojshme. Saltanet, nuk është luks, është i domosdoshëm. është nevoj. është shkrythje, tjetëri punon me orë gjata në punë. Ka një kontraktim të gjithë muskive, apo jo? Ka kontraktim të muskës, dhe me qenë, si kur një erë eftofët fryt, tjetë trupi me djerës, ti ngriu muskët, atër e këto muskët që dunë masaj. Mi po ne nuk e kemi të kulturë. Nuk e kemi të kulturën. Nuk e kemi të kulturën. Kemi tentativa, ka fillu, ka ndryshuar. Kemi të jemi koshen, ka fillu, ka ndryshu shumë. Por jo aj sa duhet. Jo aj sa duhet. Po shemë, ke nëna 7 zanë, ka ke mui 7-8. Mund t'i bëhet një masaj i letë pjesës mesit, sepse duke shku vertebrat para, barku mëllë, i jep dhime mesit, i jep dhime shpine, i jep dhime qaj. Pra, si që është ashtu ndenjur, pa e përmys, se bi në kontradit me profesionëm, se bi, sepse... Pra, janë teknika që i dedikohen vetëm kësaj kategorie? E fillon si që është e ullur, ke pjesë e qafës, shpatlat, ashtu si që është, o, bleri ke mesit poshtë, ajo një jetë e shkrythme, sepse... Një ngarkesja ditë-natë, dhe nuk është në i humje, kohë për të bëhat 5 minutë që masajt. Një kënajsi që pasi e shion, thua si e lash, vetës mangët. Pra, tjesht kemi një loj mungese kulture, po theme, Ilir, në përgjësi në këta aspekt. Nuk është sepse edhe Shqipëri, ne dimi që kosot janë goxhat favorshme, të përbaluesh në përse cilën kategori, nuk lasim për një, le themi, masaj luksi, apo një lojë terapie luksi, janë mësë të gjysore, për ta shkryth, pulpat, shpinën, dhe është një lojë refresh, një lojë regenerimi, pa tjetër, qarkullon gjaku, qarkullon gjaku, u masën toksike dhe organizme ka lanë toksike, u masën mantë masajët, qarkullon gjaku më shpici, ikën në acidi lektik, ikën në shumë gjona. Ju përmëndë të rasin e nënave shtazan, mi qëta të dhe individet e thjesht, ne dim që të ullur në karike, për balë kompjuterit, më orë të tëra, dhe unë besoj se gjdo kushë dhe ataj që ndoshtë a thonë nuk i pëlqej masajës, dhe gjëmë dhe të sa natyre, është një lojë nevoje. Ndryshe nuk arrijet, letemi, kjo shkryfje e të gjitha muskujve, apo jo? Pa tjetër. Qëfar i bën trupit një terapi nga koka të këmbët, njërë në dy javës, kurse e thata, apo dhe një herë në muaj, rastin më të kejtë. Ë Si së thashtë në shparë, gjithë lënë toksike i eliminon. Të këthen humorin. Pra ka një ndikim psikologjik në psikologjike, pa tjetër. Të bën gati për sport, të bën gati për pun.
ndikon në metabolizm, ndikon në jashtje, masazhi. Shqo është në të gjitha aspekt, nuk është vetëm një mirë që ne ndihmë për momentin, absolutisht, dhe ka është një mirë që i bëjmë trupit tonë. Absolutisht, jo. Pastaj, ke pjesa tjetër për paralizat, paralizat faciale, paralizat e plotat me shenjë cerebrale. Këtu pasaj është nevoj absoluta, apo jo? Absolutisht e rekomandushme. Pra, asgjë nuk është kotë. Kjo është një fazë që ne po e kalujem për shumë gjatë. Ne du të këshim kap situatë shumë më përpara. Njerëzit thotë, unë s'kam nevojë. Se pa e flasim bisedën si me qenë rrugë të shtimit. Jo, naturisht, në formën si s'ka nevojë njeri ju, si kur me t'kapi qik ke qafa, një amator do thush, oh, më lërove. Atere, që e ka nevojshme. Që s'pas ka nevojë. Atere, unë them, nuk merë vesh dhe e thotat fjallë. Sepse shof edhe mjek, që i e recetën ka spondialtrozë. Spondialtrozë apo në parë dofis terapinë, masajin. Pasaj medikamentet. E mush me. Ilaqe. Këto ilaqe të gjitha kanë efektasorë. Së është voltareni, ibuprofeni, apo para që e ka dhonë të gjitha këto të lëks, të kësaj loj diagnoze, kanë efektasorë. Pse mërë mjeki dashur nuk e thuë për në parë, ke fizioterapinë dhe potull një 50% ilaqeve, krasë fizioterapisi të bëshë. Mos ta morësh 100% ilaqet, po të morësh 50% dhe kompensoj fizioterapia. Nuk e bëjnë. Shumë rallë mjeket e bëjnë. Mjeket e të lagjive, absolutisht jo. Pra gabimet fillojnë që nga stafet profesionistë? Kura e mjek me të gjitha përvojat, me të gjitha njohurit, nuk e rekomendon. Po e shkreti, kjo është ismur, pacienti. Dhe me vrinë klinikë, nuk me ka thonë mëri lirë. Kam 6 muaj që brevë me ilaqe në përdur, sa i gazet, dhe te që pëmfu dhe që pëmbon, nuk për ka thonë njëri. Dhe që duhet jetë e para. Nësë nuk funksionon fizioterapia, hajde shkojmë të kilaqet. Absolutisht po. Por pse të shmangin sa më shumë medikamente. Ose s'kanë qefë me e dhonë, me i thonë, merë këto ilaqe, shko puti i dori i herëse, mirë bë. E qartë. Një munges kulturë e praj që nga profesionistët e më që mund të presim të këtë individet atjesht. Ske, pacienti shkretë, se merë me shkjo, se morë, pëse a i mirë që vje. E në thotë, kom bo gjithë këtë lodhje, unë fizioterapisë ka thonë njëri, ose për i të rejtje muskulare. Për i të rejtje muskulare, më ka arë një pacient për një muj, të rejtje muskulare në pulp, në pjesën gastrimneos, kështë e vuë alëcinin dhe i këtu. Sinqerisht është turpi modhë. Ishala për më shef, që ti them po ta shfaqe dhe ta dinë dhe tjërët. Ishala këj përse për më shef. Sëpse nuk ishte as pak e nevojshme. Alëcin dhe i këtu, kë pjesë a gjunit, për një të rejtë, për një strapa muskulare. Burë ishe 55 vjeqë. Dhe mbi 2 paterica. Qarë ka po vakinë, mërë kore shof. Zakonisht, përthyrje ndolë q Lejë qëtësime me kamën në Shqipërës, ka asë një, pëse duhet me... Pra është gjithmonë punë, këto kanë specialitet në vetë, po një mjekës, sa dojë thjesht jetë, nuk arrinë do të vej alëqinin, të ti ortopedë, si vunë alëqeti për i tërejqë muskulare. Duhet jetë pra zjedhe të fundit që të pare, si kur shumë. Pra do t'jemi shumë kujdeshëm, që në lindjet, që e fillum që me tabanet, me stabanin, që e fillum që me mesin, që ke këthimi i kolonës që merë skoliozën, kifozën, e deri ke këto njetë. Do t'jen shumë të vëmëndshëm edhe mjekët, mendimim. Por, nëse mjekët nuk janë, sa mirë që i diskutojmë këto gjëra në studio dhe vërtet unë të falenderoj, zotë i lirë për prezencën tuaj në studio, sepse rikthejmë vëmëndin. Ata që në ndjekin sot, ndoshta të regoj pak më të vëmëndshëm ndaj problemeve të tyre, dhe nëse nuk ja sugjerojnë, kërkojnë një vetë, të pak të njerë në disa kohë të tila kontrole, të tila terapi, sepse e një mërqënja shumë e mirë për trupin edhe një e mirë që ne i bëjmë vetës tonë.